Dar mă o shumë shumë tonë, shumë shumë, ha? Hajde. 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 Hai gisim. Hai gisim. Falë të madhit Zot, edhe mbi këqyrës që i këqyri shumë bukur, edhe gjitha krijesat në përgjithësi, unë kishoj që e kanë një mirë kuptim me mua për shkak që e din që unë jam njëri vërtet i veçantë për mbi këqyrën e tyne dhe ja u di e krejt ato anënej, po, apet po thonë, unë jam i kënaqur që mua më e bëkit punë. Për shkak që unë e di çfarë gjendje ka kjo dhe çfarë është sot. Se gjithçka shihet, unë s'kam nevojë me cek më shumë, po po shihet gjithçka. Domethënë mirëkuptimi i veçantë. Ktu e duaj njërin që i kthyr, pa marr parasysh tu e kurtuin, po unë i kthyri që jo që po thon më shumë si vetë, ngoti thuaj i kthyr këtu pse se i kom pasion te timëria është. Ku jam koni vogë deri më tani unë kur i pandon. Po më parasysh është shpez, është kafsh, është zvaranik, a shka të ton, unë i përkushtoj në si o mas mirë. Edhe është gjithka bukur për shkak që edhe ne në Kosovë muj me bo sene të bukra, sene veçanta, edhe me kalëzu i moshe të bukur, edhe në për Evropë për shemët që mujme dhe ne me bo kësi sene të mire, si kur bojmë në tana onë tjerë për shemët në për vendet evropionës e për të njërë. Për shkak se edhe ne jem familje e botës edhe ne i kem talentat e veçantë, njerës të veçantë, në përgjësi, në tana lamit, në tana lamit. Po jem pak me një shtetë matë vogël edhe nuk i kem ato kushtet, në ashtim përkraje sa duhet, po falimdash për Zotit apet mirë është. Shola do Zotit e esim gjithë shka për parën. Shifet kjo farë kresi e ka kur hinte kjo dhe rrinë me mua për shemull edhe e ka një lumëtëri shumë të veçantë dhe shumë të madhe. Se edhe kjo për kuptën që une për e du, për e levatoj, për e dashëroj. Ej, hajde mu, hajde mu, hajde. Ti. Hajde mu, hajde. Për kuptën, unë për foli me ta kjo për kuptën. Kështu, i falendroj gjithë shqitarën për gjësi ku të që janë. Respekte për të gjithë. I moshë jemë është t'i ledatojmë për gjësi, pa morë për asysh. Gjithë shka shka është, është kafsh, është shpenza, shka të tonë t'i ledatojmë dhe kalëzojmë gjithë shka bukre dhe në Evropë. Se dhe në dim, edhe mëjë gja dalim me gjithë shka. Me respekt kulturë edhe dje. Respekte për gjithë. Uj kutram. He. Hai. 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 Hmm?